Albanologu dhe studiuesit arbëresh Francesco Altimari është bërë një surprizë sot për 60 vjetorin e lindjes. Akademia e Shkencave dhe Fondacioni Noli organizuan botimin e promovimin e librit studime me rreth 60 studime të tij albanologjike. Promovimin e çeli Floresha Dado dhe foli për kontributin e Francesco Altimarit në gjuhësinë shqipe e disiplinat të tjera të albanologjisë. Ndërsa akademiku Kolec Topalli ka kujtuar lidhjet e hershme të gjuhëtarëve shqiptar me ata arbëresh, ku Altimari ishte një pikë referimi. Profesor Altimari, miku i të gjithëve sa jemi në këtë sallë dhe i të gjithë atyre që kanë pasur fatin e mirë të shkelin në tokën që ruan gjakun e të parve për te Adriatikut. Mateo Vandala ka shkruar për jetën dhe veprën e studiuesit arbëresh nga Shën Mitri i Kalabris për punën e tij në Rini në revistën Zjarri, për kontaktet e letër këmbimet me studiuesit shqiptar ndër vite e shkëmbimet kulturore me arbëreshët, por dje në 60 vjetorin e miku të punës dhe të halleve si përmbajti emocionet. Kur mbarova si shkruar i para thënien, hyrjen, e lexuam në familje, bëra një referendum, e bëra një pyetje, sidomos djemve të mi. E pyeta i thash, po profesor Altimari, ka një tëmet për të cilën vlen të flasim pak? Të ditë djemë të shikuan në si edhe një zëri u quan me gishtin kështu. Po, e ka. Dhe fasova, unë thash, si e ka. Po, i thash, po qëfar ishtë? Profesor Altimari ishtë tifozi Juventusit. E ndërsa profesor Mandala thot për Francesco Altimarin se ai ja ka dalë ta përfshi gjuhësinë shqipe mes disiplinave që gëzojnë prestigj dhe respekt në Itali, Francesco Altimarin ndihet shumë i lumtur për surprizën simbolike. Isha këtu për punë të tjera, por më bën këtë surprizë të bukur kolegët e me shumë kështu simpati sot do t'i shoqë, do të kemi këtë rast të bukur këtu takimi këtu me ta me të gjithë miqtë që kemi këtu në Tiranë dhe nga qytetet e tjera të Shqipërisë që erdhën më nderuar me vizitën e tyre këtu sot.